universitetin. Do bëhem gazetare. Ikë qamë që që të ndarë. A ka mund si boll? Ha, si idiotër? Ikë ti, hajde dhe ti. Zërë, unë është bo shaka gjikë zinje. E billa e modë. Babo, më duket se Gjia nuk po tallej. A shko gruja 20 e kusur vjeqe në universitet? A? Si me nodi? I ka thajt kjo, doktoresha e ka ti të sipër. Kishe ndonjë shqetësim për delirën ti, Selim? 35 vjeqe peqare? A? Që nuk ka kalamoj? Që nuk ka burr? E që ka e komentoj gjithë mrava? Pa, seriozisht e keni me këto muhabete? Pa, shumë seriozisht e kam. Mirë, unë po largohem atëherë sepse nuk kam dëshirë fare ti të gjoj. Ore, shiko se të drejt ka, se ç'lidhje ka delirën të mes më burrit e Një sekundë. Ti e kupton mirë grupimin ti? Jemi ne, pa janë ato. Jo, unë me ju jam. E kam për Regzinën, se ajo bëhet keq kur flitet për delirën, më kupton e atë mos e trashë, më shumë muhabetin. Është vetëm fillimi. Qa fillimi? Fillimi kujt, Selim? Ti do ta shohësh veten me një përparse kështu me dandella. Ja. Një sekond, po pasa ke edhe ana tjetër. Kush punon në këtë shtëpi? Ha? Kush punon? Gjia? Gjia. Po mirë, po Gjia do të na nisë universitetin. Po filloj universitetin, Gzimja do ta lër punën. Kush do sjell lek në këtë shtëpi? Regjina, mo? Si mërë të si dhe lek Regjina do i ke burri. A? Po, kush do si dhe lek, a kam grua, s'kam gruon. A ka marrë grua, s'kam? Se drejt. Ju lutem, në 2026-ën, shkencëtarët duke folur për fundin e botës, ju vazhdoni akoma me këto temat e... Po për këtë pra po vjen fundi botës. Se po të mbante secili atë pozicionin e vet. Ti ishte burri, ishte gruaja, grua. S'do vinte fundi botës. Se sot po na shkoj gra me gra, burra me burra, gra, hype lartë për poshtë e datë. Ora me qene me mace do shkoj. Ashtu. Të lutem, Selim, ç'lidhje ka kjo me universitetin? Ka shumë lidhje. Se ti si është kjo puna? Jo, ti e di shumë mirë si është kjo puna. Kjo puna është si virus. Si ai karavirus. Do me thënë ti kupton nga viruset. Ekspert i viruseve jam unë. Ti je ekspert për gjëra të tjera. Të ka hyrë virusin në shtëpi dhe ti nuk e ke ditur dhe e di si është ky virusi? Që fillon edhe të përhapet, miri. Të përhapet edhe në një moment të gjithë brenda shtëpisë janë të infektuar. Edhe ti. Qajnë se limit, Gzim.